Sa që me byrek kje se me që ti porët. Shkun, shkun, shkun. A pifna, po ko, a pifna. Sa mos të ona? Shkun. Mos ka do bostona të mirë me që pjepna. Ua, ua shaq! Se këta kanë marak me flej që shtë në për bostona dikun. Ua, ua shaq! Qa thu sa këto a? Hej! Pasha zëti, me ja morë një dy tre bostona tybe në e tëft këtë që ja ka morë dikush. Vesh mos t'i shkon haram me vit. Hej! Që, ku a flajt këto, që. Kusha? Uhu, Inspekcioni tatimit. Kujna i ka dalë timi? Është drejt marrë të bleni bastan që. A moj po flen heq? Po, pas ka nëzonë pak gjumi, bre se zheg. Flat aty në kamion pa, me klim pa. Hajde. Ka dole, ka dole po të ngërlitesh, ka dole të zgjedhin në një herë njone, tani marrë një kesën, ka dole. Pas ka nëzonë gjumi. A më pas e flajt hiq? Ha? Bre të zgjedhin një, nalë të këshirë, nalë. Po zgjedhin një në ketë, asë një këqe, kë vetë. Kë vetë. Po, kështo pak të shoh. Po, mos jo sjell se pi shkyn, nuk ka të pankë. Po, nese dhe ka met me uro që të... Kejt një boshë janë, kejt një sa janë. Cilin dush merre. A janë tamël, o vlo? Kush a janë tamël? Bastonat. Pa i muna una kërë më ka maru, e s'di që shumë ka maru, e shore e më dole, për di unë për bastan në boshë, që ati au dole amelat. Nara burra, po do kjese. Jo, ki, ka, ani dhe zgjedh ma një hajt pra, këshër cili o ma i mirë na një. Po zgjedhën e ki kejt, vetë cile kjesën, që? Cile kjesën? Po, bre, po, ka... E, zoti, mam. Sa o kila, sa? Kila është 1000 gram. Bastoni sa e ka kila? A, 25. 25. Na të këshyri një ma të vëcër, se nuk e hojnë ka shpia forte. A, që ta? Që që ta? Që të? Ha. Ha, vetë ka dole. Haj. Ha. Sa? 12 kila. Që kë 12 kila? Po. Ku mërë vla kë 12 kila? Që vla, që s'po të rej, që 13. Bastoni sa të rohet 12 kila? Ja bre mos ja konë, po nuk ka shte mundër mërë, nuk ka... Po këshyre mërë burë se s'po të rej une. Ja marrë vlo, ti pas ke bon kësaj në sene, diçka s'dia, hec pe marrë. 12 kila, ja, hec pe marrë. U, e kum pas komen unë e ko, ej! Parë, bo dole për gjumë shumë e kum qitë komen. O, Allah, e kum ditë. E, 5 kila. Koma jam 7 kila, ëp, e mirë. E. Edhe më thej ke baba mos flej në vend punës, po pa di hava.